Dhe për këto, edhe për ta njerëz skandal para dhe nga Thesari. Kjo është pjesa teorike. Tani, kjo është pjesa teorike. Para të dalë nga Thesari honorar për me Goni Gallën nuk mund të ketë. Po ka bërë gabim. Po del me atë emër, del me një emër tjetër. Por mund të ketë dalë me rrugë të tjera, dhe gjithsesi korrupsion është edhe ky. Po s'ka lut më çfarë. Por problemi është. Po s'ka lut më çfarë. Pyetet që mund të ngrihen këtu. Dhe këto unë jam dakord që duhet i ngrej prokuroria shqiptare. Nëse në basi të regjistrojë procedurën. Personi A i ka dorëzuar zotëris ca informacione lidhur me aferën e parave ruse për lobuesin e Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara. Sa bukur thati ju të dy që për të marrë një dosje nga Amerika, duhet që prokuroria t'i bëjë një letër porosi Ministrisë Drejtësisë, Ministria e Drejtësisë ja dërgon Ministrisë homologe në Shtetet e Bashkuara për të sjellë dosjen. Ai është korridori procedural. Tani, nëse qeveria shqiptare do kishte një informacion për financime ruse të lobusit të Partisë Demokratike, nuk da ja thoshte në vesh me Goni Gallit, por do ta përcjellte të informacion në rrugë zyrtare. Dhe nuk do thritej neza që të merrte këto letra të tjerë të poshturës. Duçka ti merrte, si, duçka këtu dhe si në historinë e luftës së ftohtë ku vënë njëri me kapele me jaka të pardesys të ngritura dhe dorëzon të dosin. Ne merrte duçka dëshmitar që të vjen. Pra, jemi këtu. Po pra jemi pra. Nuk ka dyshim që jemi këtu. Pra, kjo gjendje justifikon hetimin këtu. Kjo është gjithë thëmbra Akilit. Dhe mbi të gjitha, personi nuk ka ardhur në Shqipëri për të shitur informacione sekrete të Shtetit të Bashkuar, se nuk i hynë as drejtit në punkt të sekretat Amerikës. Por ka ardhur pastërtisht për të lobuar në shërbim të interesave ekonomike të ca kompanive që e paguanin. Dhe ajo që kërkon përgjigje këtu është, a ka patur pasojë ky lobim? A kanë depërtuar në ekonominë shqiptare kompanitë që loboheshin prej këtij dhe me